Nisëm pikërisht bisedën me fillimet e ti, ka qenë 1-2-3 Fiorello, spektakli që ka sjellë përpara italianëve, dhe që në momentin që ka hyrë, Amadeus nuk ka reshtur se qenë një ndër të preferuarit e italianëve. Dhe pyetja ime ka të bëjë pikërisht përveç pjesës organizative, si është lënë aty, për pjesën e moderimit si e shihni, dhe vajzat që ka zgjedhur ai këtë herë, që siç edhe ngacmova aty, janë komplet të ndryshme nga njëra tjetra, sigurisht gra me karakter shumë fort, po edhe të brishta, por edhe thjesht blogere, pra jo domosdoshmëri. Që a i dhe nuk i njihte për më tepër. Të gjitha ngjyrat, të gjitha ngjyrat i ka përfshirë në moderim dhe është treguar shumë i mençur sepse ka marrë një Chiara Ferragni që do t'i rrisë audiencën në natën e parë dhe natën e pestë. E tha dhe vetë, e tha në intervju, po unë e pyeta dhe i thashe ke marrë për numra Chiara, ta po. Dhe është marrë për numër. Dhe Chiara tregoi që nuk është se pati ndonjë, po themi, shkëlqim në prezantim, por duhet, fakti që është të dyja netët, edhe natën e parë dhe natën finale, do të thotë shumë. Por pastaj për të edhe mesazhe, sepse festivali i Sanremos është po pra, është jo vetëm festivali këngës, por edhe i mesazheve të mëdha. Zgjodhi, siç ishte dje Paulën, që ishte një volejbolliste, që ka origjinën e prindërve nga Nigeria dhe që ajo solli një mesazh shumë të fortë për racizmin, ashtu sikurse do të ketë edhe sot prezantuese tjetër, se gjitha këto e kanë emrin Chiara, po vjen sa kujtoj. Francini kanë përshtypjen që do të jetë mbrëmjen e sotme dhe natën e dytë po ashtu u dhan mesazhe të forta nga një gazetare e një peshe shumë të fortë, një xhakete shumë të rëndë, siç dha mesazhe investigative që dha mesazhin e fëmijëve të cilët vuajn dënimin po në momentin që bëjnë krime në një moshë të vogël. Bëhemi pak te Chiara? Apo do më thua zdi, ma thua e që... Jo, desha të shtoj diçka në vim të diskutimit për lidur me pyetjen që bërë, cili është, pra, stili i ti i moderimit. Që je duan italianët prish 88-ës. Në opinionin tim, më duket si kur ne, sidomos ne që jemi pjesë e ekranit, po përgjësisht si njerëz, çfarë stërë mundohemi të bëjmë në jetë është të gjejmë të mesme në artë. Pra, as të mos të atëprojmë, as të mos shkojmë në minus. Edhe më duket si kur ai si natyrë është pikërisht kjo mesme në artë. Ai di të qëndroj gjysëm hapi mbrapa edhe kolegve që fton në skenë, të lërë hapsirën e duhur, të mos e stërë bëj, të mos e mbi ngarkoj, gjën edhe i gjithë kjo mirësia e ti dhe sinceriteti dhe vërtetësia mbrin në ekran dhe besoj që njerëzit, telespektatorët ka një shist të veçantë në një nuhatje të veçantë. Tësha nuk bezdisën me kjo sjellje. As nuk ndonë, as nuk kërcen, bërë atë që ditë bërë më njerë, shohë më tepër se që duhet. E bëm prapë me një loj tërheqje që mua më kërcen. Tani, dhe të pyese pak për Chiarën, si komenton veshjet e saj dhe mesazhet që ajo mbante mbi pothuaj se një pjesë të madhe të veshjeve që kishte përdorur. Atëherë, për mendimin tim, si u prit kjo? Është bërë një gabim i vogël në gjykimin e saj, sepse është shkëputur nga konteksti. Unë dua ta shoh në puzzle-in e madh. Ajo ishte aty për të bërë atë gjë. Ajo për atë do të vinte. Nuk mund të ishte Chiara Ferragni prezantuesja surprizë ose zbulimi i Sanremos. Chiara Ferragni është një blogere e cila do të flasi për dhunën ndaj grave, do të flasi për gjuhën e urrëties në bullizimin në rrjetet sociale. Kështu që vetëm ajo misionin e saj e kreu dhe e kreu bukur në fakt sepse të kryer nëpërmjet modës dhe pa që nevoja dhe ta bërtasësh dhe ta flasësh. Në fakt Chiara është edhe në dasmën e vet ka patur mesazhet forta dashurie të qepura në fustanin e saj dhe kjo ka qenë një nga gjërat e bukura. Vazhdon bashkëpunon me Dior që kuptohet me sa duket muza e saj dhe e Diorit në këtë rast është padyshim ti si e pesë, ti e ke pak të qasjen kështu elegante të detajeve. Mua më pëlqeu, por nuk më pëlqeu që ishte kthyer qëllim në vetvete. Të jemi sinqert. Mund të jetë edhe kjo një çështje, po e tham, ishte kthyer në qëllim në vetvete. Mua më pëlqeu që ishte modeste dhe tha në konferencën për shtyp që unë jam as aktore, as këngëtare, as prezantuese jo e jo. Do bëj atë që ditë bëj më mirë. Ka ulur pritshmërit nëse po. Po pra, ka ulur pritshmërit që mos prisni shumë nga unë, madje edhe gazetarja që ishte e ftuar si moderatore natën e dytë, kur u pyet për monologun e Chiara Ferragni, tha ishte një monolog i thjeshtë, modest, i sinqert. U tregua. Mua merdi për çfarë? Po, edhe Blerina Qau. Jo, unë gjatë komentit isha e prekur, sepse thashu, futa në lëkurën e saj dhe duke përdorur përsëri fjalët e
gazetares, ma thua e Nuk më vjen, kam gjithë kohë që jam gazetare. Kam gjithë kohë që jam gazetare. Ska rëzë, prezentuese senatës së dytë, pra do të më vijë rrugës. Është shumë e vështirë që ti të vendosesh dhe të zhvishesh nudo dhe të flasësh për veten për para miliona spektatorve. Do shajo për atë, se ka bërë vazhdimisht fëzysh. Do shumë kurajo. Në përgjithësi po flasë, për se cilin nga ne. Edhe Kiara atë natë i është dridhur zëri gjithë kohës dhe ka lexuar mesazhin e saj. Kështu që edhe ajo e vlerësoi për kurajon, për të vendosur pra e zhveshur për para njerëzve dhe për të folur për... Për tejt të gjitha këtyre, unë mendoj që misioni e saj u krye me sukses, pra ishko sa i ktheu pas 25 vitesh San Remo's audiencën më të madhe të mundshme. Ti mendoj që e bëri Kiara. Absolutisht.